Ka përfunduar takimi i trojkës së ambasadorëve në Selim Blu me kreun e demokratëve Lulzim Basha. Në takimin i cili zgjati një orë ishin pranishëm ambasadori i Bashkimit Evropian Soreika, ambasadori britanik Duncan Norman dhe zëvendës ambasadori e Shteteve të Bashkuara Leila Moses Onesh. Në takim kanë qenë të pranishëm edhe dy anëtarët e Këshillit Politik të Opozitës Bylyk Bashi dhe Vasili. Lidhemi me gazetarin ton Osman Stafa. Osman, përshëndetje. Paruca, përshëndetje. Atëherë, siç dhe ju e thatë, takimi zgjati për rreth një orë në salin e Partisë Demokratike midis kryetarit të Partisë Demokratike Zotit Basha dhe zëvendës ambasadores amerikane zonjës Leila Moses Onesh, gjithashtu dhe ambasadorit të BE në Tiranë Luigi Soreika dhe gjithashtu ambasadorit britanik Duncan Norman. Mësojmë nga burimet se ky takim është thirrur pra si, për të informuar pra ambasadorët nga selia e Partisë Demokratike pra opozita e bashkuar për të informuar ambasadorët në lidhje me ndryshimet kushtetuese dhe hapa që ka ndërmarrë pra majoranca në lidhje me këtë çështje. Pra siç edhe e dim, komisioni i ligjeve ka vendosur që të ngrejë një grup të posaçëm për draftimin pra të ndryshimeve kushtetuese pra për të implementuar në kodin zgjedhor dhe i ka lënë afat deri në 30 shtator. Pra Këshilli Politik Indirekt ka kohë vetëm 15 ditë, pra rreth 2 javë për të t'i dhënë përgjigje pra këtij komisioni dhe më pas për të marrë udh pra ky draft për në parlament për të votuar atje ku duan 84 vota ku shumica pretendon se i ka. Për ta përmbledhur shkurtimisht të çështjen, ditën e djeshme është mbledhur Këshilli Politik, por palët nuk kanë arritur në asnjë marrëveshje me njëra tjetrën, duke qenë se kanë mbajtur pozicionet e tyre siç kanë deklaruar edhe pra në sesionin parlamentar të vitit kaluar, ku opozita e bashkuar kërkon që të mos preken koalicionet dhe gjithashtu listat të jenë të hapura 100%, ndryshe nga sa çfarë kërkon majoranca, e cila thotë se ndryshimet kushtetuese tashmë kanë kaluar, janë votuar në 30 korrik dhe tashmë duhet të adresohen në kodin zgjedhor ku kërkohet që koalicionet parazgjedhore të hiqen, të mos ekzistojnë më dhe gjithashtu të kemi hapje të listave në mënyrë të pjesshme, pra ku 1/3 listave do të jetë mbyllur dhe 2/3 do të jetë e hapur. Kjo është çështja, një pra çështja kryesore ku palët pritet që të kenë goxha diskutime duke përfshirë edhe koalicionet parazgjedhore, heqen ose jo. Osman, faleminderit, ishte drejt për drejt Osman Stafa nga selia e Partisë Demokratike. Faleminderit juve. Kryeministri